propaganda dhe gënjeshtra, kështu. Në fakt, bashkimi Evropian është jashtëzakonisht i shqetësum, janë që një kohë gjatë, ata merren edhe NATO, gjithashtu, merren me do të thonë analizimin e kësaj situate dhe edhe hartimin e strategjive qysh më kundërvu kësaj do të thonë situate në cilën sot gjenden karshi Rusisë. Tash ka dalë edhe Kina, në fakt është edhe Kina një problem tjetër në këtë drejtim, ata janë shumë të vetëdijshëm për situatën bashkimi evropian bas asaj që ke mujt me po na, se kam marrë pjesë në konferenca ndryshme të se si me u qas luftës hibride. Edhe kom pa që janë shqetësum, po i shohin problemet ku janë, po i shohin mirë, po ndoshta pak me vonesë kanë fillu që t'i kundërvihen kësaj situate. BE-ja ashta më vonë se NATO, se BE-ja dhe se institucion më kompleks. Absolutisht, po, mirë po, dhe me thonë se na i kemi pa që kjo lufta hibride ka pas në kemë në vendet e bashkimit evropian, Francë, Gjermani, dhe me thonë... Të Brexit, të plot proceset tjera. Për post Brexit dhe maherët, kanë qenë disa... Jo, kanë qenë, dhe me thonë, është përkrahja që Putini ju ka thonë forcave ekstreme djathtiste kryesisht në vendet e bashkimit evropian, po edhe majtiste, dhe me thonë, ka punu me ekstremet në bashkimin evropian, në cilat ka plët rase që kanë shkaktu shumë të lashe në për vendet e BE-s, një kanë shkaktu shumë kokëqari, edhe gjithashtu edhe NATO-s, sidomos me përpjekjet e tyre tashmë për mos zgjerimin e NATO-s, se qëllimi i Rusisë është mos zgjerimi NATO-s. Se sa ma shumë zgjerohet NATO... Një kusht kështu që NATO të tregoj se a do të zgjerohet e ende në lindje, do të kërkoj një... Këjtë është ta i shqetësim. Tani, rishtë dhe se ka posë një deklaratë. Absolutisht, edhe tash e keni po, ka fillu një farë loj tensionimi i situatës, si do mos me kërsnimin në Ukrajin, për një konflikt mund shumë në Ukrajin, po në Putin është i vetëdijshëm për forcën e vetë karshin NATO-s. Shumë i dopë se forca, dhe më thonë alianca veri atlantike, edhe është i vetëdijshëm, edhe vetë NATO është i vetëdijshme për fuqinë e Putinit. Mirë po, pikrisht kjo është arsye pëse ai të në tonë me kriju percepcion, të në tonë me shkaktu probleme në për vendet cilat jenë aspirante për me ufut në NATO, ose NATO vendet cilat veç tashme jenë NATO, si që është për shamull Mali, Zi, Shqipëria, tashme Macedonia, dhe më thonë që është. Edhe ata të në tojnë që në këto vendet shkaktojnë të lashe kokëqarje, që në fakt NATO të meret me vetën, që mësë të ketë mundësi të zgjerimit. Keni intervistu dhe protagonistë ndryshëm në Serbi, politikan, ishë pjestar të inteligencës serbe, se shojnë ata nga brenda, duke qenë edhe oaza kryesore në Evropë dhe Balkan, e gjithë kësoj punë që bëhet nga lindja. Po, ata, keni mundër në shtatë vetë të isheni, ata janë në fakt, ta bashkëbisedu së cilë t'i kemi na, nuk jo njerës parënsishëm Sërbija, nuk jo njerës si nuk i njojnë rëthonat Sërbi që një kohë gjatë, tu njës për Drashkovicit e Trifunovicit e... Normalisht që ata e në shqetsume dhe vetë, edhe si që keni pa edhe në dokumentar, ata dhe më thonë e shohin situatën, edhe kjo të regon që në Sërbi ka plot një pjesë madhe edhe e... popullet sërbë, po edhe vetë njerëzve që jenë me ndikim në Sërbi, po e shojnë që krejtë kjo politikë që përbë, dhe më thonë, edhe krejtë kjo farë një farë forme, një farë loj dashurije, temi, për Rusin, është fake, nuk është e vërtet. Êshtë ma shumë një propagandë, është ma shumë një, dhe më thonë, pjesë e kësaj luftës, hibride, për me arritë qëllimet e veta, përshkak se, e thotë Drashkovici shumë mirë, një prej prononcimeve, e thotë, me pasdosh që atë shumë Rusin, Sërbë, thotë, pëse fmine vetë ata nacionalistat, pëse fmine vetë nuk i qojnë Rusin, shkollim, ose me punësu po i qojnë përëndim, e thotë, kështu një njërën matë tjeshtë, edhe një tregus, jashtë zakonisht i rëndësishëm. Këtë problemi existan këtu, përshkak se rusët, pastaj e përdorin edhe aspektin emocional përmes kishës ortodokse, përmes ortodoksizmit. Epizodi i katërt të shpërfaqë fuqinë e kishës ortodokse në tërë këtë zinxhir të punës të tyre. Absolutisht. Po në fakt,
Kjo s'ka të bëjë absolutisht me çështjen e dashurisë ose me këtë punën e emocionale